artëdashër e dashamir të artit dhe poezis. Nga zemra ju dëshirojmë mirëseardhi në manifestimin tradicional takimet poetike të Karadakut i 30 Arafë, që i organizon çdo herë klubi i shkrimtarve i Jehove e Karadakut. Pra, kjo vit jubilar i takimeve poetike të Karadakut që përkon edhe me vitin e themelimit të vetë klubit shkrimtarve i Jehove e Karadakut. Unë të thoj i kësë pari për të folur shumë në cilësinë dhe i përqirë për të thoj i para jush, kryetarin e klubit të shkrimtarve i Jehove e Karadakut. Shumë të respektuar themelues të klubit të shkrimtarve i Jehove e Karadakut që i kemi prezent sot. Ndihem poet dhe poete nga vende dhe shtetet tjera. Ndihem i privilegjuar që në emër të kryesisë së klubit të hap takimet poetike të Karadakut të 30 me radhë. Ky 30 vjetor na gjen me një gjendje kryesisht tjetër. Jo vetëm politike, nga rrethënorët politik jo të favorshëm që ishin në vitin e largët 1992. Kur u themelua ky klub, e ku padyshim meritën kryesore e kishte poeti i ndjerë Fadil Bekteshi, një herë dhe kryetari i parë i këtij klubi. Ishte letërsia, ishte dashuria për vete, për poezinë. Ishte ideali dhe këmbëngulësia e pa kompromis e disa intelektualëve relativisht të rinë në moshë, si Fadil Bekteshi, Burhanedin Xhamaili, Neas Sopaj, Abdurrahman Thaqi, Ajrullah Misini, Zenjoni Sariu, Mumin Zeqiri, Neas Jaiu dhe disa të tjerë që morën guximin të themelohet klubi i shkrimtarëve me emër shumë simbolik, i Jehona e Karadakut. E them guximin sepse në atë kohë ndonë se ishim në pluralizëm formalisht dhe juridikisht, për brendësisht sistemi politik nuk i dëshironte intelektualizmin shqiptarë. Nuk i përbalon të e poetët dhe romancierët e rinë të pëtoheshen lirëshëm dhe të vepronin lirëshëm në gjunën Shqipe. Klubi normalisht për gjatë 30 viteve pati ngritjet e veta cilësore se përket votimeve dhe revistën Dorontina, por edhe pati situata jo të favorshme për mbijetesën e ti para dhe pas konfliktet të vitit 2001. E themi, në thojë sa pa modesti, se përveç të ndjerit Fadil Bekteshi, që ishte promotor i përkund shoq i funksionimit fillestar të klubit, njeriu kyç për vazhdimësinë e klubit ishte padyshim shkrimtari i njohur nga Kumanova, Burhanedin Xhamaili, para angazhimin e të cilit ndoshta në një kohë të caktuar nuk të kishim kontinuitetin dhe funksionimin dhe aktivitetet letrare që ka klubi shkrimtarëve Jehove e Karadakut. Tani kur jemi në një moment festiv, simbolika 11 marsit që ishte dhe mbeti imazhi kryesor i takimeve poetike të Karadakut, na bashkojnë përsëri, ku klubi për herë të dytë do të ndajë një çmim special të titulluar Jehona e 11 marsit. Herën e parë u laurua në këtë çmim i ndjeri Adem Demaci, shkrimtar dhe simbol i rezistencës sonë kombëtare. Treçmimet letrare që mbajnë titullin Fadil Bekteshi e që të të jepen edhe sot e bëjnë e më të veçantë vetë garën poetike gjatë këti evenimenti të rëndësishëm kulturor për Kumanovën dhe Medhëthinë. Kryesia klubit çdo herë në harmoni dhe besim të plot është e kujdesshme për marrëvajtjen e aktivitetet tona letrare, ndërkaq bashkëpunëtorët e ngushtë i karakterizon jo vetëm qasja profesionale në shtrimin e ideve dhe planeve të klubit, por edhe kreativiteti dhe fleksibiliteti në debate e diskutime për vetë rrjedhët e letrare tek ne dhe më gjerë ku jetojnë shqiptarët. Në këtë 30 vjetor, një falënderim i imi për mediat lokale dhe nacionale, televizionin TV Festa dhe televizionin Hana që nga themelimi kanë qenë kraneve me shumë përkushtim dhe me shumë dashamirësi. Dhe si dhe një falënderim shkon për programin në gjuhën shqipe të televizionit shtetëror të Maqedonisë. Si dhe personave falënderime për persona të veçanta që hapën dyert për shkrimtarët dhe që ndihmuan shumë në zhvillimin e aktiviteteve si ish kryetari i ndjer i komunës së Likovës ishte Vajt Saitin.
Kur klubi kishte shumë nevoj, më thonë ai e hapi derën dhe ishte në një farfori, një koqer dhe një koqer shumë i mirë, shumë i dashur, tani me keni të ndjerë, zoti Vajt Saidi. Por ajo që jep koloritin poetik të admirueshëm, janë poetët dhe poetët që na vinë nga klubi të shkrimtarëve që ne kemi prezent edhe sot këtu, me shumë respekt, me shumë ndjesi, bile të flasë, sepse e kemi prezent edhe kryetarin e klubit të Korçës Bota e Re, zotin Eris Rusin, e kemi prezent edhe kryetarin e klubit të shkrimtarëve nga Preshevë, nga Tetolla, në të cilët ne kemi bashkëpunim, si dhe prezent kemi kryetarin e klubit të shkrimtarëve nga Kamenica dhe nga Gjelani. Ku dhe nga Pogradeci, më thonë kemi mysafirë shumë special nga Pogradecim, duke qeni kujdeshëm të mos e marë kohën në apsirën publike, që është para jush, ju uroj poetëve dhe mysafirëve të kalojnë në qartë sa më të këndshme gjatë takimeve poetike të Karadagut. Falenderoj që keni ardhur dhe ju uroj sa më mirë të tani për fjalë për shëndetësi, ftoj Ministrin e Shoqërisë Informative dhe Administratës Publike, Ministrin Admirim Halini. Me mbrëma të nderuar të pranishëm, të nderuar organizator, antar të klubit Jehuna e Karadagut, të nderuar kryetar Fatos Rushiti, po qëtuve në Gradona Shamlit në Ajdobra të Vështë të Gavon, Kedonia Kubanova, të nderuar poet dhe ju pasionant të poezis edhe të librit, ndihem shumë nderuar që sot marrë pjesë në një manifestim jubilar, si që është 30 vjetori i këti evenimenti që organizon klubi Jehuna e Karadagut. Atë konstatojnë shpesh sociologët desha ta përmendi se për të pasur prosperitet një shoqëri e para përparimit financiar ekonomik është që ajo shoqëri të ketë rritje të pasurisë shpirtërore. Edhe mendoj se këto evenimente dhe ajo çka aktivitetet çka i bëni ju me orë letrare dhe me aktivitete ku mblidhen poetët e ndryshëm është njëri prej atyre elementeve kryesor të cilët indikojnë që të rritet pasurie shpirtërore edhe individuale, po edhe shoqërore e shoqërisë edhe kombit tonë. Prandaj të jeni krenar me punën që e bëni, uroj që aktivitetet tuaja të njehojnë për shumë dekada të ardhshme. Ju faleminderit. Ju falenderit, zoti ministër, natyrisht që komuna e jonë është komuna më e bukur për ne, sepse këtu na merren koka për herë të parë dhe këtu kemi qenë për herë të parë. Kjo është vendi jonë më i bukur. Ndaj ftoj pra kryetarin e komunës së Kumanovës, zoti Maksim Dimitrievski, që ta merr fjalën. Dhe po i morëm gospodinë Lanës Borë. Shtomi ndërruar, vërzoj mijet e në ministrit e znaqit e ka много бързо ги минува. Но всяко ново министър да потрея по-дълго и да ви изпуша. Види, че и от първ път си бяха не го избирате. Почитувани Христо и председател на Сдружение на Чехона е Карадако, министър, почитувани Христо и дами и господа, юбилей 30 години творение, създаване, поезията релаксира, поезията въздигнува, но поезията и мотивира. Токму Јехона е Карадако, со овој голем јубилеј, кај што одбележуваат 30 години од своето работење, постојање и творење, треба да ги мотивира сите останати да се приклучат и да создаваат нови дела. Дела кои што се трајно добро, не само на албанската заедница, туку и наше национално државно добро. Посакувам многу успех и творење и создавање на сите полиња,
Всяко много нови юбилеи во моје лично име, во име на граѓаните на Општина Куманово, сакам да ви се заблагодарам на сите вас кои што имате земено учество да создадете еден ваков бренд и секако да ви посакам уште многу-многу убави денови и создавање на нова поезија која што нас дополнително ќе не мотивира. Ви благодарам. Ја фаленделит за секретар, ви благодарам. Дhe njëherë desha ta potencoj kursi vjetë në këtë vit jubilar. Nuk gjetëm këto takime mbështetje nga Ministria e Kulturës për të finansuar, kësa herë këto takime finansohen drejt për drejt nga kryetari i komunës, zotin Dimitrievski, gjë që e falenderojmë dhe përshëndesim. Ndërsa tani në mungesë të kryetarit të komunës Lipovës, ftojmë Eris Rusin, kryetar të klubit shkrimtar dhe bote e re të Korçës, të merë fjallën për shumërëse. Mirëmbrëma dhe gjithëve. Është një kënaqësi që jam sot në këtë veprimtari të përkrahur nga institucionet të rëndësishme të Republikës Maqedonisë së Veriut, nga institucione qendrore në komunën e Kumanovës, një veprimtari e cila gjendë pranishëm krijues nga gjithë trevat shqipfoqëse, dhe unë besoj që mënyra me mirë për të krijuar atë që është lidhja shpirtërore me shqiptarë të do që ndodhen, kalon për mes fjallës poetike, fjallës artistike, cila në thelbë lidhet me nxjerrjen në pa të kulturës si një element i cili arrin të bashkojë edhe me mentalitetet të ndryshme të njerëzve që jetojnë në vëndet të ndryshme. Ardhja e jonë sot nga Korça këtu lidhet me atë që ne i quajmë celebrimi një institucioni kulturor, si që është Klubi Shkrimtarëve Jehone Karadakut, do të quajmë një institucion kulturor sepse të kesh një jetgjatësi 30 vjeçare, të kesh një ndikim, jo vetëm brënda për brënda hapësirës Maqedonisë së Veriut, po edhe në Shqipëri, edhe në Kosovë, do të thotë që t'i kushtosh shpirtërisht fjalës artistike, atë pasion të nevojshëm, që lejon të te qohet a imazh i bukur që letërsia dhe poezia duhet të ketë për lexuesin. Dhe ju besoj që është me një mirënjohje të madhe dhe ardhja jonë sot këtu, fal atij që unë identifikoj si një zë, te jeti veçantë poetik, si poeti Fatos Rushiti, që është kënaqësi që të kemi atë lidhje të marrëdhënie bashkëpunimi, e cila mendoj mos do ta ketë dimësinë e saj. Gjatë rrugës, duke ardhur këtu, në diskutimin që bëm me kolegët krijues nga qyteti Korçës, na shkonte ndër mend hapësira e celebrimit të fjalës artistike për 30 vjet në radhë. Dhe doli vetvetiu një ndërmendje e Aristotelit, i cili shprehej këtu edhe 24 shekuj më përpara: i gjatë është arti, e shkurtër është jeta njerëzore. Misioni i artit, pesha, forca e fjalës krijuese, fjalës poetike, fjalës artistike, është e tillë që ngre në përtej kosi ato vlera të cilat e tekalojnë edhe ekzistencën fizike të gjithë secilit prej nesh. Le të mendojmë pak edhe aktualitetin e ditëve të sotme. Atë që është konflikti tashmë me përmasa evropiane dhe botërore që po ndodh në Ukrainë. Unë besoj që një nga sprovat që duhet provojnë edhe politikanët është që kanalet e komunikimit i kemë përmes kulturës, sepse kultura lejon edhe të ndriçohet shpirti për cilin kanë nevojë tek e fundit të gjithë njerëzit që të gjejnë atë gjuhë ndër veprimi dhe harmonie me njëri tjetrin. Më duhet të them që pesha e Jehonës së Karadakut, falë edhe një bashkëpunimi të frytshëm me qytetin e Korçës, ka qënë e tjilë që ne kërkojmë të kemi një vimësi edhe në projekte të mëtejshme, dhe një nga ato hapësira në cilat ne dëshirojmë që televizim, lidhet edhe më atë që është krijimi një rjetëzimi të kritikës letrare. Kjo është një veprimtari që ka të ftuar poetë, po poetët nuk mund të bëjnë dot palexuesi, dhe ndërmjetësimi më i mirë ndërmjet krijuesit edhe lexuesve duhet të jetë edhe një zë autoritar si zëri kritikës letrare. Unë besoj që një klub i cili ka një jetgjatësi 30 vjeçari, që ka potenciale brënda për brënda me emra të spikatur edhe të përbeqëm, mund të japë një kontribut të qëndësishëm në këtë drejtim.
ndaj duke u ruar që veprimtaria e klubit të zgjerohet edhe të jetë e mbushur me prurje pokaq të mira, falenderoj edhe një herë Mik Pricit dhe ju uroj veprimtari të mbar. Faleminderit. Faleminderit. E nismusi tani fjale për shëndetësi e jabër në kryetarës e klubit të UNO të Letohës, zëndës Behare Leziri. Këtë një skemë. Kryetari i grupit të shkrimtarëve Jona Kanadaku, të ndërruar kryesin, me kam të mune, dhe të gjithë miqtë e mirë që jeni nga mbarë shqiptaria që jeni sot e këtu. Është nga zjeve çantë për mua dhe kryesin e onë mi që jeni sot këtu, të jemi në edicionin e 30. Të këti manifestimi tashmë tradicional, që është një ko, të themi shumë e gjatë, janë 3 dekada, dhe të mbash të përgëzoj shëqartë, të përgëzoj klubin që për 30 vite ka rritë të mbaj gjatë të manifestim dhe një të mbaj gjatë frimën kulturore këto në qytetin e Kumanovës. Jam e sigur se klubi i Johana Karadakut ka pasur një impakt të madh në kulturën këto në zhvillimin e kulturës në qytetin e Kumanovës. Unë e falenderoj përzemërsisht për ftesën dhe ju uroj vetëm suksese e më të ardhme. Faleminderit Beare, ndërsa tani ftoj Bilal Maliqi, kryetari i shoqatës së shkrimtarëve Feniks nga Preshova. Përshëndetje për të gjithë, të dëruar poet, nga të gjithë antena shqiptare, i dëruar kryetari i klubit Jamëra Kanadakut, i dëruar ministër, i dëruar kryetari i komunës, urime kryetar dhe ju kryesi e nderuar antarësi e klubit të shkrimtarëve, ky 30 vjetor, ky jubile shumë e rëndësishme për kulturën letrare të kësaj ane, dhe po ashtu sjell përshëndetje më të përzemërta nga shoqata shkrimtare Feniks që të bën krijues nga tri kooperatorë, Preshevë, Beograd dhe Veç, si dhe nga delegacioni që është i pranishëm në sallë, duke ju dëshiruar shumë suksese në tarë. Shoqata jonë ka bashkëpunim të fuqishëm me klubin e shkrimtarëve Jona Kanadakut dhe që nga viti 2007 rregullisht marrim pjesë në aktivitetin që i zhvillon klubi Jona Kanadakut dhe po ashtu edhe antarët e klubit, kryesia e klubit merr pjesë në aktivitetin që i ka shoqata shkrimtare Feniks, konkretisht në manifestimin tradicional kultura nga bashkon. Atër në dhe urime në falim të ehtë. Alem dhe e të zëtë Bilal, të një në skejnë këftoj me qëtë regjën, dhe të harë i klubin të këtarën dhe kamenitësë. Inderuri kryetarë, profesor Atasor Shiti, qërë ditë nga, inderuri zëtë ministrë, respektuar kryetari i komunës, zonja dhe zëtrin, dhe të gjithë ju të pranishëm, ka shërmir dhe fjarë së bukur artistike, unë ka hisi sëtë përshëndes në emër të klubit letra dhe shqipë në shqipë nga Gjilani, në që kolegi Sabit Rështemi nuk mundi të vi, dhe klubi letra në shqipë nga Kamenica, po të ardhërme se një bome ka dhe emre e shumë emre, kështu që në këtë takim është një takim që rinjall të kaluarën dhe me një fokus për ditë të arës. Klubi shkrimtarëve Jehona Karadakot me klubin letrarë Bëshir Musliu dhe Nusiti në Kamenis ka një koordinim, një bashkëpunim dhe mund të në që aty ku janë shkrimtarët, aty ku janë engjëllë. Me pyti njëri njëherë tha, po që ka ban jo me këto libra që përshkrumë? Pash nuk e di që ka bëjmë, po ne i përmbahemi një fjallës të subërvalës. Thot, qkaj, kush jeni jo, thot. Po, ne jemi ata që i qëndrojmë në balë dhe të këndët e popullit, që thonë jemi atë. Pra ndaj konsideroj se dhe shkrimtarët në nështimi maj mirë që i qëndrojmë këti popullit, këtyre njëfe, këtyre trevave në balë dhe të këndët të tyre. Dhe falem dhe. Falënderit, zotë Mikli Gjëndrexha.
Tani ju njoftojmë se dokumentari përgatitur ENKA-s me ekipi gazetarëve të TV Festës dhe MTV2 me në krye gazetarin e njohur dhe autorin Nexhat Aqifi, me rastin e 30 vjetorit të klubit, ky dokumentar do të emitohet në ora 20. Ndërsa, ndarja e çmimit special Jehona i 11 Marsit, klubi shkrimtarëve Jehona Karadakut, me rastin e 30 vjetorit të themelimit të klubit të manifestimit të PTK, TPK, si vjet ka vendosur që të nderoj një personalitet të çmuar nga jeta kulturore, letrare dhe kombëtare, veprimtaria të cilit ka pasur jehon të madhe në të gjitha rrjedhat kulturore, arsimore, shoqërore në këto 30 dekade. Komisioni i caktuar nga kryesia e klubit në përballje Kur'anuddin Xhamaili, kryetar, profesor dr. Sunaj Rahimi, antar dhe profesor dr. Sedej Demiri, antar, ka vendosur një që dhe ka çmim special të titulluar jehon e 11 Marsit të nderohet profesori i nderuar profesor Avni Dahani. Tani, pra, një biografi të shkurtër të profesor Avni Dahani. Avni Dahani ka lindur më 3 maj të vitit 1947 në fshatin Stolçan, rreth i Kumanovës. Shkollën fillore ka kryer në Vendlindje, kurse gjimnazin e Preshevë. Në vitin 1974 është diplomuar në Fakultetin e Filologjisë, Gjuhë dhe Letërsisë Shqipe në Universitetin e Prishtinës. Nga vitin 1969 deri më 1981 ka qenë mësimdhënës i Gjuhës dhe Letërsisë Shqipe në Ferizaj, Gjilan dhe në Kumanovë. Në nëntor të vitit 1981, për shkak se i ka kundërshtuar masa për mohimin e së drejtës së shkollimit të mesëm në gjuhën shqipe, është përjashtuar nga gjimnazi Kumanovës dhe është përndjekur politikisht nga pushteti. Që nga vitin 1981 deri më vitin 1999 ka jetuar në Zvicër. Në vitet e 80-ta është antarësuar në Lëvizje Popullore të Republikës së Kosovës. Ka qenë antar i redaksisë Zëri i Kosovës dhe kryeredaktor më 1991. Veprimtari të çështjes kombëtare, Avni Dahani, në vitin 1999, iu ka mundësua kthimi në Vendlindje. Ka punuar në për disa institucione në Prishtinë. Aktualisht është deputet në Kuvendin e Republikës së Kosovës nga radhët e Lëvizjes Vendosje. Avni Dahani deri më tash ka botuar nëse 30 vepra letrare për fëmijë dhe për të rritur. Në korpusin e interesimeve të ti shfaqen figura dhe ngjarje nga e kaluara jone e lavdishme, të cilat shërbejnë si frymëzim për shumë gjenerata në rrugën e shërbimit kombëtar. Ka qenë pjesëmarrës në shumë aktivitete të VSH Jehona e Karadakut, mbështet si plak të zhvillimeve kulturore tek ne dhe në mbar hapësirën shqiptare. Tani, ftoj kryetarin e klubit Fatos Rushiti që të ndaj çmimin special Jehona 11 Marsit të nderuarit profesorit Avni Dahani. Njohurit apo pashkërtimtarët e mi,
që janë ndoshta më të rinj se unë, po që kanë bërë një punë të madhe. Për këtë punë i përqësoj shumë, sepse të mbash gjallë një klub teatral për 30 vjet është një potencial e madhe që kërkon angazhim, që kërkon përkushtim të madh, kërkon mund e diës. Ndryshe nuk mund të dalë të mbjetohet. Ju faleminderit edhe një herë. Faleminderit profesor Anindari. Tani radhën e ka ndarja plaketave për njerëzit kyç që kontribuojnë në themelimin dhe zhvillimin e klubit. Tani, së bashku me kryetarin e klubit Fatos Rushiki, do të ndajmë plaketat Fadil Bekteshi post-mortem. Tani ftoj dhe bejtush me vetin që të merë plaketën Fadil Bekteshi post-mortem. Me gjitha te, është knajsi që për 30 vite rresht, këj klub në kontinuitet ka vepruar, dhe që është që më rëndësishme për qytetin të Kumanovës, që është një qytet që është me një multikulturalizm, me një multietnicitet, dhe kultura është gjithmonë ajo që bashkon popujt. Njohja në popujve gjithmonë rezulton me se janë dhe njëzë zakonishtë të mire, me prosperitet, po jo me armiqësi. Dhe mos njohje gjithmonë është pasojë e gjitha këtë probleme dhe konflikteve që ndodhin sot në botë. Prandaj, unë e përkëzoj klubin e Hone Karadaku për vazhdimësinë e gjithë punës dhe suksese sot juve, poet dhe poet të ndërruar. Zonja Teuta, të kërkoj falje, sepse ashtu e kishe të shënuar, unë e kam njohur personalisht të një më të ndjerin zonjën Fadil Bekteshi dhe kam baresa shumë të mira për një themelus të këtij klubi, i cili ka qenë për mua ardhash si më mirë në jetën time që kam njohur. Me plot merit e meriton të kujtohet dhe dekada dhe shekuj dhe shtë në radhë. Një njohës para deri në pavundësi. Tani, Fatos Rushiki do t'i ndaj çmimi njëjt zoti Bejtush Mehmetit. Shëndes. Nga njëra on, janë te perikëzuar se më në fundi kushu kujtu për mund, dhe nga tjetra on, një farkeqarë dhe vetë e këti vjenë, sepse kjo aluton të o sikur ajë mjaftë më në shurohë në këto në të relohë në këto shkenime dhe ju farinderit dhe njerë farinderit e vësistë. Tani ftoj në skejmë profesor doktor Lea Sobaj. Thank you.
skejnë zotë një Bura Veledin Gjemaili.
Ftoj në skenë se dhe ilë dhe mirin. Atëherë, mirëjohje për meritat të veçanta në themelimin dhe zhvillimin e klubit do të kenë. Kalosh Çeliku. Nuk është. Ftoj Mumin Zeqiri. Skenë të ndëruarin Nehat Jahiu. Përshëndetje për të gjithë, në qoftë urimi 30 vjetori i klubit, formimit klubit shkrimtarëve të Pihore Karadakut Kumanos, unë vetëm dy fjalë do i thaja. Më kujtohet kjo ditë, më kujtohet takimet e para, ishte një ditë si ditë e sotme, ku na e mbyllën të gjithë dy jetë me ty dhe e mbajtëm takimet e para të Jehonës Karadakut në Lipkovë në hapsirë dhe duhet të evokohen kujtime dhe të shenohen se kush ishin ata themeluas dhe kush ishin ata që sakrifikuan të gjitha barierët që sot ti kryptoje e klubi shqiptarëve Jehona Karadakut 30 vjetorin. Urime juve prietar Fatos Rushiti dhe të gjithë që vazhdoni dhe arritë që sot të mbushet 30 vite të klubi shqiptarëve të Kumanovës. Jura suksese dhe pas juve vazhdovshin generatët e arshme. Urime. Bravo! Pojë në skenë Abdraman Thaqin. Me qenë se nuk është prezent, ftoj Zejnore Saliu. Atëherë, ftoj Ismail Bilali. Ftoj Nazmi Beqiri. Kryetari Komunës, nderuar profesor Nidhari, kryetar të klubeve që keni ardhur na për zonë e urdonin në këtë të rrëdhën për djetorë, që nuk e kemi pritë, se do të zgjohas ka shumë, po edhe, pavarësisht asaj që ne kishim kryu atë kohë, me vështërsi, pavështërsi, koha ka shenë tjilë, por lumë këty në djeve që tani po e vazhdojmë këtë tradit të këtyre takimeve dhe sa gëzim, sa qef, sa lumëturi, më të dhirë, më të banë, të rindë, mirë një, je, së pas ka fatër si shala dhe tje, për jetojmë, jenë dikush pas të jetë. Qëndrim të kanë shumë në këto takime, edhe për këtë datë, nga që nuk është datë e letë, kishim vështërsi edhe atë kokur e caktum,
Pastaj, kjo vazhdoj edhe me traditat e tjera që u themeluan brigada në 19 mars. U barën gjitha punët, është rilindje, gjithë Evropës është rilindje një sistemi të përgjithshëm në botë, ku ne ishim bashkangjitur dhe të rritë po e qoj për para, se për neve. Faleminderit shumë, gjithë të mirë. Ftoj Hajrulla Misimin. Atëherë mirënjohje për njerëzit që ndihmuan në zhvillimin dhe afirmimin e klubit ndër vite. Vahid Saidi postmortem. Ftoj përfaqësues. Për Zeyadin Ismaili postmortem. Ftoj përfaqësues. Zulfio postmortem, ftoj përfaqësues. Atëherë, meqense ftoj atëherë Etem Xheladinin. Ju falenderoj për kujdesin.
Gjithashtu edhe për vlerësimi e punës sonë të për pashkë të dhe të veçarë. Ne... Pa që dhe ne përmenë në fjallinë se ju me abdërëma më faqë me disa të tjerë ndimuat, dhe djakisht, se ishte mbyllë dhe të ka shumë ishte në tona shumë shpira. Sigurisht kanë tjenë kohë të shpira, me gjithë atë ne dhe të vazhdojmë që tjenë një kraj njësh në një formë të tjenë. Ju e rajë, jetë gjatësi dhe më vërësi. Atëherë ftoj ndërruarin Nabila Devi që të merë të njohin. Ftoj Bilal Maliqi. Falënderit klubit Jora Karadakut, falënderit. Ftoj Shefqete Gosalcin. Dy fjalë për Shefqeten. Unë isha në gjimnaz kur kjo erdhi në takimin politik të Karadakut kur e njohë për herë të parë dhe unë isha kërkues i vlerave dhe kjo lexoi poezi dhe i dha një special në këtë nisha. Unë reagova thash po pse nuk kështu kjo duhet isha pak rebel në të kohë, edhe po me kore të dëgjohë kështë Shefqetja dhe qëfar e qërije, qëfar fati jetësor dhe qëfar formimi dhe sakrifica ja, jo vetëm vetanake, po dhe familjare, me gjithë, jo vetëm vetë, po me gjithë familjën në OCK dhe ishte pjesë edhe nësishë në OCK në tonë të Kosovës, jam shumë ndëruar që ta vlerësojnë si pjesëmarrëse dhe kontribute në takimet politike të Karadakut. Nuk besoj se mund të dikush që nuk ndjeva mirë kur u vlerësova, u nderova. Besoj se jam njëra ndër mysafiret më të shpeshta të këtyre takimeve në klubin letrar Gjona e Karadakut. Qysh nga vitet e para edhe të para luftës dhe këtë mirënjohje i adresoj shpirtit të bardh të themeluesit të këtyre takimeve pa të cilin nuk besoj se do të ishim këtu. Edhe kjo datë që lidhet me një datë rëndësishme të historisë sonë më tretë, në 18 marsit të vitit 1981, kur linia jonë studentore e vetëdijsuar, e ngritur, e shkolluar, u ngrit në demonstrata kundër një shteti që na sundoi për vite të gjata dhe lëkundi themelet e ish Jugoslavisë. Uroj që poezia, liria, atë dashuria, humanizmi të mbretërojë në popujt tonë në këto vise tona në Ballkan dhe të jemi më të ditur e më të ngritur për të ardhmen tonë më të mirë të brezave që vinë. Uroj që datëlindja e klubit letrar Jehona Karadakut dhe personalitetet letrare që do të dalin nga këtë klub të bëhen shumë shqiptarë. Faleminderit shumë edhe një herë. Atëherë ftoj Arben Rashkaj të vit marrë njohje. Për klubin Jona Karadakut, unë kam qenë pjesëmarrës i shpesht në këto takime dhe kam pasur fatin të njoh shumë nga përprimtarët e këtij klubi të rëndësishëm, i cili ka qenë zëri më kumbues i letërsisë, kulturës dhe i të drejtave të shqiptarëve në Maqedoni. Faleminderit. Atëherë,
Tani ju takojnë mirënjohjet edhe komunave të cilat kanë dhënë kontributin e tyre për të financuar dhe për të mbajtur vazhdimisht këto takime pa ndërprerje. Ftoj kryetarin e komunës së Kumanovës, zoti Dimitrievski, që ndërmirë mirënjohjen e merituar për këto takime. Честитки се гледаме на следниот јубилеј. Атер, втој е професор со комуна Сликова со Мерминјоје. Да се не кеми професор со атер со комуна со Чаилит, професор со Чет Мерминјоје. Атер, втој професор со комуна со Гостивари Чет Мерминјоје. Втој професор со Либрарис АБЦ. Atëherë, nëse nuk kemi përfaqësues të tillë, ne vazhdojmë me pikën muzikore nga artistja e njohur Jehona Shaqiri, një këngë që shoqëron me klarinet. Falënderit. Do ta zgjat shumë urime. Zotri Fatosit, e falenderoj shumë dhe ndihem shumë e nderuar që sonte jam me juve. E dini edhe juve që shumica e poezive sot këndohet në përmbar shqiptarim, pse jo dhe në përbotën. Unë kam edhe shumë artist preferum, poet për Pablo Nerudës deri te Dritro Agolli dhe uroj që poezit e juja të këndohen në mbar shqiptarim dhe në mbar botën. Atëherë nuk do t'as gjas shumë, do t'fillojmë një këngë të bukur, artbreshe dhe shpresoj që do t'a këndojmë së bashku. Faleminderit. Ideja është që neve nuk jemi për me folë, jeni ju ata që i thuni vargjët ma bukur dhe flisni, kështu që neve në atakon vetë me këndu. Faleminderit. Vajta kalova gjithë kalabrina, asku nuk gjeta si më Shqiprina. Vajta kalova gjithë kalabrina, asku nuk gjeta si më Shqiprina. Ty manu shoqe në dorën time, jes gjatë njerën artbreshësime. Ty manu shoqe në dorën time, jes gjatë Kanada, për Evropën asë që nuk e diskutoj pse jo edhe sonte në 30 vjetorin pa tjetër të Jehonës. Uroj që ka Jehon deri në amshim. Faleminderit shumë. Vajta kalova gjithë Sicilia, asku nuk gjeta si Kumanovën time. Vajta kalova gjithë Sicilina, asku nuk gjeta si Shqipri time. Ty manu shoqe në dorën time, jes gjatë njëra
shësime për energji pozitive. Mendje këtë dokumentar, tani vije kohë që në rend të kemi orën e madhe letrare, ku juria letrare në përbërje me të nderuarin Istref Haxhillari, Sherif Selimi dhe Selenin Shabani, ose Adreti Gzeqiri, të cilët do të bëjnë për zgjedhjen e tre poezive më të mira të cilët do të dekorohen me çmimin Fadil Bekteshi. Tani, për të hapur orën e madhe letrare, ftoj të nderuarën poetën e nderuar Flora Mbrovina. Altari ku gjënzohësh nga magjia, ku bin kupat e verës shekullore, ku betohësh para në shqiponje fratërhapur për dashurin mbi dashurit që kemi. Adheu është dashuria e vetme për të mos vdekur. Adheu është truhi ku këndojnë një nula e vaje, rëzafa, ajkuna e tringa, ku bëjnë në paje në nusës, martesave, nënat, nuset, modrat, bijat, ku vaqat, endin për hurën, buzë dy drilonve, si dikur, ku fmit në partëmën time i zëgjumi, adheu, qieli kartër, delti gjërë, mali lartë, shtrihet në gjdo anë, rreth e mbreta meje, është fluturim i pulbardhës mbi vandeti, adheu vendidhja e lulës e gjakut. Është i imi, më i bukuri, më i miri, vetëm ai e përkthej luftëtarin dhe në banë në gjinë. Është qipon në përkupën e qiellit, flamur mbi vaje marrësh, është adheu. Re e lotë e shiut i lotit ku pikon malli, për qafim i munguar është të dhe të mundu. Të falënderit e nderuar, ndërsa tani në skenë ftoj Nexhit Mehmetin. Përshëndetje të gjithëve, ndjehem mirë që ndodhem këtu bashkë me ju. Ndjehem mirë, posaçërisht për shkak se më kujtohet që kam marrë pjesë në takimet e para poetike, sot para 30 vjetësh. Sa shpejt kalojnë vitet. Unë i uroj suksese dhe të ardhmën klubit letrar një në Kardakut, edhe një përjetor 50 vjetore së në 100 vjetore. Poezinë që do t'ja lexoj, nuk e ka meritu të lexohet e parë ose dyta, ka fundi sepse. Është një poezi që i përket pak a shumë edhe moshës time. Poezia titullohet Testament. Nëse e vdes nesër, për mua mos thoni asgjë. Asë mos i përlot një sytë, por heshni më tepër se një minutë. Sa që është gjallë, një minutë heshtjet në patënarë dhe ma e hunde. Tash së vdekuri, më shfletoni faqe për faqe, nga dalë, qitë, gëzushëm. Nuk është të nësaj sa herë jeta shkrumë romani. Vetëm këtë herë,
mi besoni fjales. Dhe nëse takoni të dashurën time, i thoni se nuk është bërë kiameti, në shkretir ende mbretron vapa për sluse, kurse në polin e Veriut, bukuria vrastare, e bardh, e ftoft, t'i verbon syt, nda marta ngrin gjakun, kur t'vtes. Mos më vishni si babajnë tim me kostum solen. Mos më vini kollare si lak ekzekutimin qaf. As këpull të treja, mos më mbathni atje ku do t'më shpjeni, nuk ka kusht më thot, i shtjefsh me të shënosh. Varrimin tim nuk dua as kusht të mbaj fjalim për të fituar pikë politike. Varrimin tim nuk dua as hoqë, as pop, as prit. Parajsën duhet ta ke merituar pandihmën e tyre. Ju të mirët, si për loturit e mi, më shpjeni në varë, njënë, ulluar me libra e fletore, vendet mujnë time, ose më mështilni me letrën e shkruar me jetë, nuk në duhe sarkofag, tabut, as qefin, a që ku krimba do të avojnë punën pa e pyter askanë. Nesër në sërdes, më varrosni solemnisht, me këngëvaj në buzë, në përjetësim për cilëni dhemëshëm. Ashtu, mu ashtu, si që përsolla dikur të tjetëri të dashën time vdekur për zgjallë. Të falënderit i nderuar, tani ftoj Gerta Bandini nga Korça. Mirëmbrëma të gjithëve. Kur Aliu më tha që atë lodhi udhëtimi, i thash që kur shkon në një takim, ku të mirëpresin, ku poezia është kryefjalë, ku ftesa për nënetët e Karadakut të shenjon si poet, lodhjen nuk e ndjen kurrë. Faleminderit në 30 vjetor dhe festofshi jubile pa fund. Vendit tem. Po drejtesh vendi im. Po drejtesh. Ti ishe kokra e sheqerit që gjyshja mbështjell me natë. Vendoste në gojën time të vogël. Për të të ndjerë shije. Shije varfërie vendin. Ti ishe kripa që kur aroja ta përdorja, shija jo të umbiste mendimeve të mija. Shija e ëndrave me ty vendim. Po të kuresh vendim. Po të kuresh. Nuk të mbeti ma fëmi për të qarë. Ndaj, zëri një foshnje të nga zëlen kaq shumë, si mua dikur, kur ati i, më ngrinte drejt qiellit që të njihja kufit e tu, vendi. Po drejtesh, vendi. Po drejtesh. Dhe nuk paske asgjë për mua që të dash ëndrën, dhimbjen dhe shpresën. Po ti nuk më bëre dot as bardh të truallit tënd, se unë po iki vendi, po iki. Faleminderit. Të faleminderit e nderuar, ju lutem poezi që t'i dorëzoni përballë jurisë, kështu është kërkesa e klubit të shkrimtarëve, që pastaj sigurisht edhe do të votohen në revistën Dorontina. Ndërsa radhën e ka Enkileta Mitrollari nga Pogradeci. Falënderit.
poezia të tuaj sonte, këtu bie shifash. Ma ke me raku, e di, prejtë nëse ushtë si kaloj, qëpar bërë, me cilët ri. Sigur ke frikë, mos të haroj. Ja, po të nisë një qopë letër, se diku. Sonte, këtu bie shifash. Moti është e kërsuar pak, qeli të ndrojnë rejtë barda, si angjët e parajsis, të tjera gri, të zeza si djarë. Shëtise vetëme në kopshin, ku shiu ka njësë në lakë. Në në kemë, gjethet e thara, zhurmojnë si zosh në lakë. Mendimet putrojnë të këty, dhe zemëri, o vëgon gjatë. Fajtore kjo vjeshtë, që më avi ka shlakë. Ftoj në skenë Guralis Pahillari nga Korça. Përshëndetje dashur. Ju përshëndetje të ngrohtë nga Korça në këtë ditë të ftohtat. Spatë në kohë të përqafove. Spatë në kohë të përqafove. Dhe malin me vete ka marrë. Praktisur rogishët e Korçës si zojt e trembur shpëndar. U finjëm në prafim, në Selenik, Peloponez, Jamin, me greqka kemi përqafuar, dhe lindë me to dhe fëmin. U finjëm në përpire, ku dalë gëtë deti për plas, nga mali tufin e në zjerë, me shkumbë dhe borë si parë. Por zemë dhe për Korçën më ka rapër, dhe do të më rapër të gjithmonë, dhe kishtë të këshkru e po më dridën, se zemëra nuk ka tjetër të tonë. Dhe mali më merë për shto natë, se gjitë më lohë pak u fi, për bandën dhe korqën plakë, dhe birën me kriku të pi. Tullën, me këmë do zemë, tek banda e shme në miqë, dhe gjumim me kriku të më zemë, dhe isha djeli të në djallë dhe selaniku të vej, se zemëra ga gjokë si pomë dhe, në djallë pire dhe Athinë, sa madhin nga shpirë t'i panqerë, t'i pufë dhe kjerët për gjurë, të nga vile e arga vanë që t'i jenë, të spres duke kënduar, dhe prapë të këpandë të vej, të në qitë, dhe në darë, të kodrë dhe moravës t'i qeshë, që në dakut t'i themë dhe të rëfjane, sërë ishë këtu të duke keshë. Të falënderit e nderuar, ndërsa tani para se të ftoj një poet tjetër, desha të interpretoj disa vargje nga poezia ime Nëse s'jam. Nëse s'jam. Nëse s'jam bia ime, atëherë kur ti do të kesh prangosur gishtin, apo të kam mbuluar trupin bora, luti qirit, luti mos të bishin. Mos se mi shlije lullet krave, se unë flutur dhe t'jem aty. Himnin tonë të dashuris, me tanë dhe t'je vëvzor. Në fushët e kitarës aty dhe t'jemi ndalur, të them, këndo shpirt, këndo e mos pusho. Edhe nëse qije i dujt janë vrejtur, të lutem borën mos e shkri, të regoj të pak të në voglushit, ku brejt në ndokës gjyshi në mërjetësi. Por të lutem mos si thuaj se vdiq poeti, se e vetëm fizikisht punon, pushon në ndokës në thëllësi, shpirti i ti bret në përvarqje, por jeton në përjetësi. Merën edhe vargun e poetit, se duron varmi do të në brëndësi, ku mund të kuptoj në ndoka, qdo të thot të reflektosh dashuri,
ju falënderit. Atëherë në skenë do të ftoj Bilal Balinçi. Adej këdej gurit, Fadil Bekteshit. Që gjëmë të shove në vaqë, për kohën që te gjësit nga smudja keqe. Atë botë, liria mbyllu ishte në qeli, si që ishte fat i pa fat i tonës e ti, si një balon i fryer. Utime tua në pëskëter, bashkë me këndëve e pakënduara, ishë shëndruar në balon. Korbi ishte aty në shdo pik, të këverërot e caqet e levizëve tua të daluara. Fjala ishte e burgosë në gojë, veç dhe në kërcisht të ka humbja durimit. Andej këtë i gurit një dava e zërët ka lobi kohës e prishon. Ata që ku të pinë gjak, kishtë jetë të bave, së gopën as ka kroj i lotëve. Hej, që gjëtë në shove lukniku në vargjën, që shpesh e në pushtetë. Falem dhejtë. Falënderit të nderuar, ftoj Alketa Spahiu nga Gjilani. Sonte zemë nga morja rati nga Gjopsi. E u bo njësh me yje që nuk duken. I kënduan serenat, lotë dhe me firmë Parisi. Bëm bashkë me fjale që su thanë. Shtektuan bashkë nga në dyshet e vënuara, në visët e gjërëzive diskrete. Sonte i ku fjalla, i ku ndjenja, betën të shtrira për martë, shumë pikpyke me mërmilatje etike. Në këngët e tavernave valvita malin, likere dhe të shpresave që a qesin. Mora frymë thallë, së mbyllur këndova si e dhe pjatë, e përcova zemën në ikje rebele të paleqme. Në dritare për dëllitët fjalla e pathënë, shumë keqë kuptime, liri të prera në gjusë. Në cilësire prokurorit të anatomisë, e pësë hënën letas, pakër shëri. Ato a zemra ime këtë herë, ku e plakroj inspirancën me pasaport të rëmën. Të falënderit Alketa, ta njëftoj Ismail Baftiari nga Vitia. Ti më dhej një det me lot dhe një qelë dhe zemë, një univers në gjyrash zhef vetë në dhej, ullur këm krysh me fuqinë e mendjes, thyr ylberqe në gurë dashurije, në bushër flotë, dhe për te i këndrave pak, ti kur bësh unë jeta kurorë me kapak. Variante 2. Shpaloset qeli e drita në shuplakën time. Ti bësh kuror, shpirt e thamë. E zjarën dizër në petar ljubesh. Kohën e dojën dhe latime. Dizër gjako në kohë mundzgu. Shekujve ngrihem, erzohem. Po kthehem përsërinë. Në vetëtim kohësh dhe për të i këndrave partë. Ftoj të nderuarin Legjat Rexha nga Kamenica. Fjallë e bartur në hije ëndrash. Që më vrish një fjallë zbukuron në ndërëve gjithë zemë, me lëkurën e rejgjur, stim dhe pashim, në pritje për të gdhirë gjithësia. Ajo kaleron kjerën dhe përshtigje,
galarsit mjegullet bështran, djeli him me forcën e stravit, pranverët, pranverës, shqisin me aron i ashton. Me ty kam shtektuar si zësht në kërkim të shpresës, ati ku prangat e jetës lëngonin të lidhra këmpë e trup në pafajsi. Me zërën e bulfatur kam pritur, vënesin piktakim në pikpjekje. Me vete mendimi him dhunohri me forcë në kazamatet e të shtimit. Me sy kam kërkuar kostumin e maleve, e kam dash të shofë qerdhen e zëgjve, në maje të lisit të prek, së qepin ushqyës për të mos vdekur armëria. Kam dash të komponoj melodin, si loti i drenushës para tytës, e të mundim ullurimin në djela keqe me fremarjen e shekujve. Të kam bartur si hije që bije në lomë, e nuk ka tranoset fytyra e kryetrimit. Për të ruajtur ëndrrën e Razafes në flenë të dy brigjeve deri në bashkim. Ju falenderoj, tani ftoj në skenë poetin Arben Ibrahimin. Shpesh me shumë ëndra,
Gjithmonë brenda prapët të oborët, të oborit një verë qalije, dashurinë kishim me rrimë e rritme të plotë asimtërije. Jo si sot, i përgjitim i njëri tjetërit shpeshe dhe pahije. Me ne qëndron të hëna dhe ijet dhe zëvuhës, derisa shpirti këtiste mi tis buzëve dhe flokve, dhe mundjesi në gjente të lodhër që të ditë bashkë me buzët dhe flokët në një veprim të ri. Druat, unë nuk e di se ku të të vdesë, pas i kam lindur e di se rrim dhe kur jam. Në rajet e fundit të zemrës, qielli do të qajë, por dita në natën që do të ndroj jetë, ti e se hana apo djeli nuk do të ndryshën ma. Faleminderit. Faleminderit të nderuar. Ftoj në skenë, Daim Iliazi, nga Tetova. Përshëndetje dhe suksese zotin Fatos në punën e matëtjeshme të klubit shkrimtarëve jonë Karadakut. Do të recitoj një poezi, isha të recitoj poezin për në Tetov Bjeshi, mirë por tash e ndrova mende, do të recitoj poezin për fshatin tim të lindjes, Zhelina, afër Tetovës. Ka shëlash nga fshati pa kështjel. Në një janar me ngric, në fshatin pa kështjel, që humbi legendat, aty më kara koka në ahurin e kafshve. Në vitin, kur Hemingway i gëzoi Nobelit, dhe bora kishte mbuluar pullazet e shtëpive të fshatit pa kështjel, ku banorët në shkrueshin me gisht. Befas e pak i hutuar babaj, ma kishte prerë kërthizën me këmes. Në ahurin ton, atë bot, kishim pasur një goma e një lop shterp, një pel të kuqe dhe një kal të zi. Gjishi nga gzimi për nipi, di krisma i kishte shkrep për me alti. Sot, nga Parizi 16, ku shërohi dikur lumi, jam futur në verandën e kafenes Balzac. Shkruve një legji për Zhelinën time, në kërkim të kohërave të humbura, duke lexuar frengjisht lirik në shi. Qo tokë e bekuar e ujtur shpesh, me gjak e lotë burrije, e djegur e shkrumbuar nga flatë mërtajsh, e ndenzjer eshtra dhe kafka të fshehura në gjirin e dheut, nuk blie zhame, më sarun e kur. Brenda këti fshati në kështjel, janë lozur shumë tragikomedi, me shtërzime aborti, ndërshepuj prite godoja, ati ruhi historia ime e dhime skrenare, bashkë me zullumet e Neronit. Faleminderit. Ju faleminderit i nderuar, tani ftoj në skenë poetën e nderuar Selvete Abdullahu. Përshëndetje për të gjithë. Dritë e mbyllon për makë, du me shkru për ty sotë. E kam veshur faltën tënde në hijen time, du me ditë si më rri mua, si kur të isha ti. Nuk jam e as vajzë nuk kam. Nuk arri plotësisht të di, qëfar feshe ka dhimbja jote, mbështjelë me ngjyrën gri. Me kurorën e nusëris ndër me e shfaqë, me u dënum për fajet e pabëra, shkruar me fatin e zyllë të erdheu, popullin qielin bështjel duvakun e gjakosur, emër i bekuar dërshekuj që ndisur flamurin kuqezi. Marigom, veç të të mbjet, as një stin më shumë të vitit,
Shpirti dërmuar në krimsa me shion natyrë krisur. Tok e kalor për i pikuji, gjakuar e sosur në rejtin vicios. Hi e trishtuar në gjumë mbi qielin që bubullonte. Ata sy të njohë më thyër në mira lot nash. Pije helmuese në gotë metali, pikluar më banë malkimi në shpirt. Kur banë i një katili pa zot, fe e abdhe. Gjakpires pa lutje andra fëmirore. Murosur shpresat në kështjelë të rëzafës, thembra akilit në balë që mbisur. E djeli i së nesërmës, lidhur zingjir. Një njeri si ty, gruposur me andrat në tokën e hapur, por si tu kalinç. Ju falenderoj. Ftoj në skenë Ismail Bilali. Me qesën kështu prezent, ftoj Adem Abdullahu nga Tetova. Rruga për në juk, pikat pa numër të braktisën jolin, u përplasën në gjamat e autobuzi që kotej, një serenat belbëzohi buzve të një femre, po gradesi hodhi velën e përhim,
shiu i përlotur vinte nga sitë e drilonit, lakte jakën e gjupit të zhurbosu klasgushit, e ligjenit tërbuar pikturohi me nge, foskovoja u binte kambanave për kujtesën ton, një zanj përmalshëm gjallë të shekvin e ardë, ku gjuhe e heshtur nuk tisht fol ende me zë, rokjen nga troshin e goj emrat e fisit, e korqa ende në bantaron të fort parizian, treka e shtruar shkip kisht mbushur gotat me ve, e vjeshta zverdak e shpërndante tinguin polifonik, ka qurejt e shpirë të razuar band e ritmin e serenatës, kënaqësin tonë të tafus në shpirtat e brisht, teri shfrenuar kisht e marë buskën e kohës, e bukur e përlotur vinte nga ligjeni sinusën e vepë, fëndet. Ftoj në skemë, Suleiman Mehazin. Se bujaria është një gullosur e besnikëria askund. A të kam thënë se bukuri është falja kur ke mundësi të ndëshkosh, se edukatë është heshtja kur ke mundësi të plasësh. A të kam thënë se mirësjellja është buzëqeshja, kur zemrat është hidhëruar? Po, a të kam thënë se pjala, koha e rasti i humbur nuk thehen prapa kurë, se krenaria, gjeluzia e zilia mund të të shkatrojnë? A të kanë thënë se durimi, shpresa e nderi janë vlerën të papunme? A të kanë thënë se trimat i ka vrarë armiku, kurse të meqërit i kemi vrarë me? A të kanë thënë se i gjajmë shqiponjës, sa po hypim lartë në qiellë, e hamë popullin bosht në tokë, a të kam thënë. E po, ndonjëherë duhet që kjo lutim e vetëm recitimit të poezive të thyhet me një pikë muzikore, sepse dhe muzika është ajo e cila ngrit ose thyen atë rutinën e një të fjallës, të shohin fuqin, fuqin e largot poetik në një variant tjetër, të këntarës tonë, Jehonës e cila ka përgatitur, pra Jehonë Shaqiri për këtë eveniment kulturor. Pra skena për ju Jehonë. Shumë e vëmendje, ju përgëzoj për vullnetjen, për ardhjen, për gjitha këto bargjët bukra që sonte. Me gjitha të unë prapë se prapë, edhe unë kohën e lirë kërë kam, mundohem të shkruj, mirë po ato e mati për mesaje, kur unë përmbyll disa ramja apo ngritje, normal që e kemi gjithë me një mesaj pozitiv, është normal, gjithë artist mundohet në formën e vete, mirë po unë
nuk i ndaj me publikun, sepse ato janë shumë personale, edhe di se sa vështirë është për me mujt me nxjerr prej shpirtit ato vargje që juve edhe neve shpeshherë na plotësoni. Prapë se prapë të prova me të folën, e ndrojmë pak atmosferën me këngë të bukur shumë, që besoj gjithë e di. E kishim edhe një këngë për klubin, pa tjetër. Profesor, kërkojmë falje këtë herë, mirë po, dhe tjetë një arsye që të mbledhemi prapë herën tjetër me këndu O Bilbil. Ndërsa sonte pa e përmbyllim me Tu manku që të moj belho, ma bon me sy, ma bon me dorë. Falje përdo. Tu manku që të moj belho, ma bon me sy, ma bon me dorë, ma bon me sy. Vazhdu jo edhe një, po edhe dy, edhe tri, edhe katër, po pse jo, e bojmë vetëm strofën e parë, rregullat janë për mujthi. Tu manku që moj me ho, ma pon me sy, ma pon me do. Faleminderit, ju dëshiroj vetëm shëndet, dashuri edhe lumturi prej zemrës. Qofti vit i përmbyllon i të gjithat këshiave që kemi ka përcy dhe vitet që vinë vetëm në sjellin dashuri edhe mbërsi. Ju përmbysoj të gjithve për të gjithë iniciativen, për gjithë ato që i keni mundu, me gjithë ato sakrifica që i kemi si popull, edhe paqit jetë shumë të gjatë. Edhe njerë isha shumë e ndërume, profesor, faleminderit dhe gjithë ekipës. Ishte kënaqësi, natën e mirë. Jonë shumë falenderit, është knatësi që në vendin tonë edhe njëherë dëshmojmë se vendi ynë është qellë dhe artistësh, ku kanë buruar emra, kanë lindur emra artistësh të mëdhej të cilët kanë dhënë një honë shumë madhe jashtë Drevave edhe jashtë Drevave shqiptare. Pra Kumanova është djepi ku lindin dhe rritin artistët. Vazhdoj me orën letrare. Praftoj, Arben Rashkaj nga Prizreni. Zëri i kohës. Zhurmë e shurdhët e dorës e vogël shtrihet drejt neshë. Një lutje e prendshme si një këngë e përsëritur, plot shpresë, ligjërim kuptim plot i jetës, në veritës i ndodhur, thjesht një kërkesë. Sy të freskët të lënduar, vuajtjen e kohës njerëzore dhe fejme, harresa lezohet në bebzat e skuqura të zgurdulluara, një paralajmërim, shëtitorës e labër numërojnë molenën e përbuthjes, flasin trishtin, ku harrjet e patrasuar,
jeta ik në pakthim, ajo fityr e pamenagjuar, ajo mjeresi plot kuptim, dalë këmos kokqarse, që përplaset shkembive pa frikë, të gjitha i pash në atë dorë të shtrirë, botës i mungon një përqafim. Ju falemderit, Arben, thani iftoj në skemë në gjatë qoqe nga Prizreni. Pas në gjatit, pra le të bëhet gati Berat Baftiu nga Prizreni. Duke falenderuar organizatorët për ftesën, shuzoj rastin që në emër të krijuesve të Prizrenit t'ju uroj suksese klubit letrar dhe gëzofshi edhe shumë jubile tjera. Kali i shpresës. Në thundrën tënde ngjizen shikimet, duke u vënë medalin betejave nga një patkua me radhë për t'i peshuar fitoret me varre. Kush më shumë se ti ka shkelur në përgjak, ka kaluar në përlumeni, ka mbëri maje bjeshkës, ku pëthitën qirë e toka. Kush më shumë se ti me kurres e ka peshuar kohën, ka zgjedhur enigmen e vdekjes, ka zgjedhur shenjtërinë e shpresës. Kush më shumë se ti ka shërbyer busullën njerëzimit, kur dilje nga shtëpia në drejtim të lindjes, fitore në sigur të kishte kalorësi, e në përëndim humbjen paralajmëronte dhe bëheshe trishtues duke refuzuar nisjen. Kush më shumë se ti ka bredur fushave të mejdanit, ka pi ujë të krojeve majmalit, ka marrë numse me duvak, ka ndalur gjakderdhin e pritave, ka kthyer vdekjen nga varri. Faleminderit. Fjalën e kishte Berat Baftiu nga Prizreni. Është prezant? Jo. Në rregull, atë ne vazhdojmë me poetin e nderuar Shefqete Gosalci. Ndërsa në ndërkohë, do të ftojmë pas Shefqetës, Valbona Hadri nga Prishtinë. Përbuzja e liris. Ëndra të gjymtuara bashash, qaj për fatet e thyra, e pasqyrat e pështyrë. E vërteta strukur hanë buzët e qara. Gënjështra ja krej flokët mos mirë njohjes, frika dhe shgënjimi ja rahin krahët për buzjes, që sa po kishtë ngrën të voglin e liris. Trimëria heshtë, muros plagët, pëmët s'kishin më krimba. Ata po hanin mishë të njom lirije, e luftetarët po shisin një gjak për buk e ilaqet. Liris adoleshente, gjimjet ja shponin dhëmbët e përbuzjes, pa faj thënë të shenjërim. Një fëmi sy thellë, i gjinë në trupin e nënës patake, miklon për rallën dhe ëndrën e vjetër. Nënë, më je pak shpresë. A ka liri tjetër? Liris i pikin lotët mbi faqen e fëmis, me duar në banë gojën për të mos mallkuar, lirin e përbuzur dhe përbuzjen e liris. Liria, sotis të biteve në bushtet, si e koresnit pa pardon. Ngriti dorë një make me mindilin e bardh e tha, më morosni në dry,
derisa trimat jenë këthy. E përbuzër, e turpëruar, mbylli vetën në dry, më mbani si lirë në letër, deri në një lindje të re. Faleminderit. Si çdo këtë mungor Valbon Adri nga Prishtina, të niftoj në skejnë Merena Kajoli Tusha nga Shkupi, e më pas të bëhet gati Arsim Halili nga Prishtina. Përshëndetje për të gjithë, ju uroj suksese jona e Paladapit, urime e kryetar, faleminderit që na keni mbyll, që na keni ftu, edhe dëshirojmë ju 30 vjet, po edhe 3 shekuj vazhdojmë. Hijet e të kaluat. E kaluara është hije, të ndjek, të jetë dhimbje, të ciglon, të zgjon kujtime, të shtyn në mendime. Ndo një herë të frikshme, ndo një herë të shishme. Jeta është e magjikshme, të mahnit me ndryshime, vetë duhet të gjergjirje, asgjë nuk është e paarritshme. Hijet le të ndjeke, fund tjetër nuk ka, jetën me ne ndaj, për ata na rrim pra, dritën e madhe e mbaj, hije të na baj. Ju faleminderit që më ndëgjuat. Përshëndetje. Nuk janë vetëm numra. Ka ditë që numrat më janë bërë therë në sy, ndoshta se me ata flas me gjuhën e gruas materdielli. Nuk janë shkaravina që bluajnë dheun, një numër i vetëm jeton në praninë tonë. E gërshësisht botën e fshetsies përmak. Në varmën decimus, humne e tis gradus, këm kryç në gretulli, Descartes, pse hesht, cili numër është në zimë? Numërat e thinjur me maskë shumë dyrshe, zhbëhen bë qarqaf të bardh, nuk janë vetëm numra, barti miliona qirin, njëri fikët në heshtje, tjetë i ndizët në zemë. Faleminderit. Ftoj Kreshnik Sobaj. Me qëse nuk është prezent, atër ftoj profesorin e nderuar, Sunaj Rahimi, të recitoj. Pas profesor Sunajt, radhën e ka Selahedin Shabani, e pas Selahedin Shabanit është i nderuar Rami Kamberi. Profesor, urojmë skena për ju. Të nderuar poet, të nderuar dëshamirës dhe fjale së bukur. Sonte unë kam përgatitur një poezi që bën titullin Sancia Simplicitas. Sigurisht e dini, kjo është ajo fjalia e famshme, ajo pastirma e famshme e filosofit dhe reformatorit Çek Jan Hus, i cili i zhgënjur nga ignoranca, nga padituria e masës, në një tur të druve ku inkvizicioni donte ta diqte të gjallë, ai pritte një lloj mëshirimi dhe një lloj
me thonë shpëtimi nga anë e masës, ndërkaq masa, si zakonisht, si turm, e shikoj me kënaqësi, me thonë atë djegje, edhe atër këj shqiptoj ato fjartë e ti të famshme, o sankcija simplicita, o botë e thjesht, botë naive. Sankcija simplicitas. Kjo poezi për realitetin tonë në shqipto. Erdi dhe kjo ditë që se deshtë në fare, kur poltronët e konvertuar në zotrinë, akoma pa e registruar asnjë fakultet, u bën ministra e drejtora për okupet. Që qudi dhe që mrekulli me këta tjem dahin. Halo drejt shkrimi mirë pa e mësuar me yrish i ullën prapanicat në koltuk. Me gjithë se në politik mbetën e unuk. O, sankcija simplicitas, deri kur kështu? Ata që deri tjes dinin as kolorim si ta lidhin, sot për tendera tër shtetin po e drillin. Leshoj o Zot në shi, laje këtë marzi, ku mediokriteti popullor me plot eufori, prohorit pandalur, roft lideri jo njeri. Faleminderit. Shëndetit për gjithë, poezia të duhet prandrurit të thatë. Sa herë jam djegur prandrurit të thatë, duke heshtur e pikuar si qiriu, por prap kam betur dru i qarë për shkërtim. Sa herë jam prerë me shpatë me sharë, duke mos bëzan, sërish kam betur dru i thatë, herë i putë, herë i egër, duke derqë për flakë. Sa herë jam flakë për rrugë, kam betur lëvoshkë, heri të vendur e heri pa të vendur, por prapja rëngjallur i dendur. Shumë herë jam shartuar e këvendur, lagur e teru në përmote, duke mbet trungë e cungaj i paetë. Farëndim. Më në brama për të gjithë. Odeon i manastirit për Jehonën e Karadakën. Kalojnë shekujt për sërija djallë. Zjarri e flaka emrin nuk ma shuar. Në hije në tjelë kujtohem me marë. Edhe pse mode plakët i shtumur. Sa kohë që këngën ju ma këndoni. Historia e krenaria më vim pas, me gjuhën time libra të shletoni, se unë ju pres, shqip ju flas. Janë manastiri, tjeli dritës e guzili, që shqipën e këndova me plot të shorin, me shpatën e Skënderbeu, me penën e Naimi, me Jehonën alfabeti, me shikimet liri, në krahët e shqipës kanë të nëstrenë, në përmale e pusha jam duke u kënduar për burrat e modit që syri si she e morën dhe e më kanë haruar. Jam manastiri, shqip flas, e ndë jam gjallë, zëri me të gjohët i thorë cikur atëherë, pararoj më bënë vare të burra me të radhë, që shqipës i dhanë nëmë e i dhanë plehë. Jam manastiri e nuk bëhem bashkë, përëndia që dresë më ka bekuar, slejoj armik e asë traftarë, që shtatit tim të preska ka beduar. Ndaj o shqiptarë, bashkohohi për sërinë. Në mhijen e plaburit të madhit Skënderbe, se vetë Perëndia ka falur një Shqipëri, që të gjithë ne e kemi më mëdhe. Faleminderit. Faleminderit të nderuar.
bajram, këtoj bajram, Ramadani, që të dejmë në skenë. Ska figur. Poetët e Krishtit të kësaj bote, të gjitha figurat mi morën, në vargje, lumen, mi shterën, mi thanë, ka lind në arkë, zemrën ma bënë sahar. Këta hajna mi morën figurat, e mi shembën urat, drejta saj, si të shkoj pastaj. Akujt i shkrin, e detet i ngrin, mua ma shtuan mërzin, e me lanë shtektar nate në për monopate. Figurat tretën sikur ves, e unë dhash fjale bes, se do të jenë djelë me vargë, kura jo më pret në agë, të dera jo borit, e ma hedhë shigjetën e amorit, sa trishtim në trupin tim, nisë luft e trojes, e me lidhët ny gjuh e gojes. Figurat mi morën këta vjeles, e unë si ta gjej më të mirën, për ata sy që godasin e së të vrasin, për atë gjuh që flet e nuk pret, për ata flok që sprekin tok, për atë trup që drillet e së për drillet. Fjallën, shpirt, zemër, loqë, pak janë për atë floqë, me shefuj kërkoj një figurë, e nuk po e gjej kur. Ju falënderoj. Përshëndetje. Sot gjatë orës mësimore me nëzërmësit, në orën time, diskutuam për poezi, jo. Dhe në bisede si për nëzërmësit e klasës, të gjithë i hedhësit ka erza. Dhe unë po hapita thash, po sepse e shikon njërës, ta po erza është e sëmurë për poezi. Dhe kjo recitor mjaftë bukur, dhe e zbulohet, dhe më thone, e kërkohet që të recitoj një poezi, dhe recitoj në mënyrë artistike poezi o më Shqipni, dhe tani unë i sugjerova që poezi time për sot, ta recitoj kjo, pranojt me knasi, përse se unë i pranojt me knasi e bëllu. Faleminderit. Të dua, nuk kam parë se ti askund, as mendoj që kanë të kund, je jeratis vetëm për mua, më duaj, sepse të dua, je silueta më zgjedhur, si pej më ndafshin buti dredhur, e ja pram, mu afro mua, më duaj, sepse të dua, je si lumi që rjedh nga dalë, dashurin, pse nuk ma falë, të shkon lartë atje në kruaj, të them më duaj, sepse të dua. Edhe kur nuk më shikon, kote ke se nuk të shkon, pse nuk kupton ti mua, të më thuash dhe unë të dua. Tani më donë, sepse të dua, ma dhe besën atje në krua, të më jesh pranë gjithmon, ta lumë të roj jetën tonë. I falënderit, tani në skenë ftoj Avni Shaqiri, pas Avniut Recep Abazi dhe Berzat Sadikun. Dhe decenia e tretë
e lumë dhe të parë, ja unë e Karadafu. Dhe nëse... Vetëm se pak, unë këto jam vetëm se si misafir, po e marë se zërimi nuk është regullë edhe i bashkë një të të kontribuajtë. Fëndet, një përshëndetje të veçantë e kam për profesorin dhe ruar, nëse së më zëni për të malë dhe mështë të jashëm Avni Diharin, unë kam qenë absolvent i fakultetit filologjik në Shkup në vitin 1983, kur dhe përnoja se student në qendër të Bernës, ku zotër e Andriu Pintre, unë si kamrer përnoja dhe kërkon të fefer në muste, që që qaj të kaqave, dhe regullisht kam gjithë në atësi dhe jemi qëmallë me disa bashkëdhjetarë tjerë të cilët të ishin dhe mirëshin në aktivitetin për qëllërimin e popullit shqiptarë. Dhe zotëriu sigurisht më ka harruar, po unë se harruar kur me qenë se ka qenë një profesor të partë të përjashtuar nga puna, dhe pas 14 vite, tash një vit 14 vite përëm që jemi takuar në Beren Plac, në kafen Lemazo. Do të recitoj një poezi, mos në i prek një plavet, mos një lutë, mos në i prek, mos në i rëndoni plavet. Ato ende nuk janë shëruar, ende nuk janë përfara, pak më erën të gjyre rëdhë të gjakë, trupin përplot e keme plavet, qysh nga kohët e kaluara, por ato kur, jo, kur, as u shëruan e as u haruan. E si mund të haruan, më thuan i jokë? Ato u shkaktuan vend e pa vend, e prapsyje sa banale, po atje dhe të kota. Si mund të haruan, kur në shqiptare i avran birin e vetëm, kur burri shqiptare prerin në besë, kur nderin e fremë në sonë e përdosin djaj që ta rëshduknin qenjën të nga faqja dheu. Mos në i nëndoni plagët, ato ende lëmbojna nga kaluara, trupin përplot e keme plagët, të vjetra e të reja, e kur lëndojnë plagët, të reja i stërketin dhe të vjetra, atëherë do rrjedhë gjakë, e gjaku nuk rrjedhë kotë, a i nuk falë, a i nuk shitet, a i nuk blihet, a i shpaguet shumë shtrejnëtë. Të falemderit. Përshëndetje nga Medveqa, suksese për organizatorët, përshëndetje për zotëri Deharin, heroinën e gjallë Flora Blonina e të gjithë krijuesit letrarë. Shtatë marsi, në këtë ditë të mirë e të shtrejtë, për shqiptarë ditë e shenjtë, kur u hapë shkolla e parë, ditë e madhe e shumë e mbarë. U bën Korçë, qytet shqiptar, hapi dritë për kombin mbarë. Këto vargje janë shkruar në 7 mars 2022 në Medveqë. Faleminderit shumë. Kur dhe të dini
gjurën e lumturisë, do të lumturon. Kur do të dini gjuhën e gjuhëve, do të shëntërojeni. Kur do të dini gjuhën e zogjve, do të fluturoni. Kur do të dini gjuhën e luleve, do të tuboni nektar. Atëherë të nderuar pjesëmarrës, këtu përfundon ora e madhe letrare. Tani fjalën do ta ketë juria, pasi ka patur mundësi të ndëgjojë të gjitha poezitë recituara, të shpallë tre çmimet e para e pastaj prej këtu do të shpërndajemi, do të kemi edhe darkë në ju vintage Kumanov për të gjithë prej pjesëmarrësit. Ndërsa ju të nderuar mysafir, keni mundësinë që të merrni nga librat e botuara si nga klubi i shkrimtarëve Jehona e Karadakut e revistën, ashtu edhe librin e Boronitin Xhemailit, Kulla Jon, pastaj librin rreth që pret për jetësi, edhe tjera, janë për ju mysafir të nderuar. E më pas do të bëhet këtu shpallja e rezultateve pas një pauze 5-10 minuta. Ju falenderoj. Juria në përbërje prej Istre Fagjilari, profesor doktor Sherif Selimit dhe Adriatik Zeqirit do të shpallin tre fituesit e kësaj mbrëmje poetike. Pra, i nderuari Istre Fagjilari do të bëjë kuptimin e tre fituesve të kësaj mbrëmje. Mendojmë që shumica i pjesë e konsiderushme poezive ishin poezi që përstilin emocion, kishin djenjë dhe godisin në shenjë. Kështu që ne e patëm të vështirë për të kaq pa kohë për përsaktuar në nërë të sakë fitusin. Me gjitha ta ne u përpoqëm të bëjmë më të mirën dhe nëse nuk kemi qëlluar në shenjë, ju kërkojmë djes para prakishtë. Atëre, juria vendosi që çmimin e parë t'i japi Zotit Vilan Maliqi me poezinë Andej Këndej Gurit, kushtuar Adit Rushit. Falenderoj jurin profesionale, falenderoj gjithashtu dhe klubin shkrimtar Jona Karadakut. Jo më kuptohet i gëzuar dhe emocionuar. Ky çmim i dedikohet Luginës Preshevës për kasjeç Preshevës time të dashur. Falenderoj shumë. Çmimi i dytë shkon për zonjën Geta Bandurin me poezinë Vendi Tem. Vetëm në momentet kur më merrte në krah, sepse është larguar erët. Prandaj ndoshta ajo poezi ishte kaq e vërtetë. Ju faleminderit juris, ju faleminderit të gjithëve. Dhe çmimi i tretë, poezis me titull Kashelash nga fshati Pakshtjell, Daim Iliasi. Thank you.
Falenderojmë për durimin, ju falenderojmë edhe për mirëpritjen e çmimeve. Ju urojmë që gjithë janë të mbledhemi në të tilla festa kaq bukur sa kjo është sot. Ju faleminderit. Atëherë të nderuar pjesëmarrës, tani pas kundimit të rezultateve do të jemi në datë tek restoranti New Vintage, jeni të mirëseardhur. Natën e mirë, dash Zotit të takojmë edhe vitin tjetër. Pas garnizorit të besim. Ju vintish është pas garnizorit.